Në muajin maj të këtij viti nisi prishja e objekteve mbi kanal për të hapur rrugën projektit të rrugës Azem Ajdari në lagje me numër 15 në Durrës. Fillimisht familjet të cilat u njoftuan se do të shembeshin godinat e banimit dhe bizneset protestuan duke kërkuar dëmshpërblim që më pas t'i hapej rruga prishjes së objekteve duke përkrahur madje projektin. Ndërsa më pas ata mësuan se do të ishin përfitues në bazë të aktit normativ me numër 9. Në nisin e parë të procesit të shembjeve, u prishën 9 banesa, ndërkohë që disa kanë ngelur ende pa u prekur. Por në zonë nuk shihen as mjete, as punonjës. Kamera e Adria në televizion ka fokusuar mes ditën e së enjtes pamjet dhe në lagje nuk ka as një mjet apo punonjës. Rrugët Azem Ajdari dhe Vala e Detit lidhin lagjen e re të spitalës për njësin me pjesën tjetër të qytetit. Të dyja këto rrugë bashkë kanë një gjatësi prej 2.8 kilometra dhe i shërbejnë jo vetëm banorve, por dhe zhvillimit industrial e ekonomik që po merë në këtë zonë. Por dhe pse të mirëpritura nga të gjithë, punimet nuk kanë filluar, ndërko që banorët shprehen jashtë kamerave se nuk kanë asnjë informacion se kur ato do të fillojnë. Shembja e banesave në zonën e spitalës për rrugën e re, punimet nuk duken në horizont.